kur të doje Allahu, që to vepra të qojnë tek Allah, të dashuria që Allahu me dash ty, që to vepra. Këtë janë disa prej veprave. Mi po kur doje tash Allahu, kur doje Allahu, çka ndodh kur doje Allahu? Ka anë hadith kutsi. Hadithi është i sakt, është në Bukhari. Allahu Azza wa Jalla në hadith kutsi ka thonë: Men aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Kush ma prek një të dashur tim, kush ma lufton, kush e nguc, më thonë ma shqip, unë i kum shpall luft atij. Tekstet në Kur'an dhe Sunet ku Allahu i shpall luft robërve, dikujt për robërve të tij janë dy. Një është ky person i cili i lufton robërit e Allahut, të dashurit e Allahut, edhe mirë për ata të cilët e hajnë mishin e dietarëve, mirë ata të cilët e hajnë mishin e dietarëve, sepse Allahu na e din në Kur'an ka ardhur: Innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Allahu me të vërtet e kanë frikë, me një frikë të vërtet për robërët e tij kush? Dietarët. E ata të cilët i prekin dietarët, edhe nëse janë me fjalë kundër dietarëve, le ta kenë frikë Allahun Azza wa Jall, se ka mundësi që Allahu Azza wa Jall i shpall luftë ata. Atyre, i shpall luftë atyre. Pastaj hadithi qudsi vazhdon kështu, thotë: Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma iftaradtuhu alayhi. Dhe nuk ka bo robi im, nuk më shna afru me një vepër më të dashur tek une, sepse me atë të cilën e kam obligu, e kam urdhëru. Thon obligimet, farzat një hamaj pari, Allahu ka me dasht. Ma e dashur është kjo tek Allahu kur ti realizon obligimet dhe farzat e Allah subhanahu wa ta'ala. Pastaj thot: ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Dhe nuk vazhdon robi që të më afrohet deri me vepra të vullnetare derisa e duan ato. E tash kur Allahu e don, çka ndodh me këtë person? Kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yubsiru bihi. Thot pastaj unë bona ndëgjimi i tij me të cilën ndëgjon, pastaj bona shikimi i tij me të cilën shikon, pastaj bona dora e tij me të cilën prek dhe koma e tij me të cilën hek. Dietarët e kanë shpjeguar dhe më shikuar shpjegimin e dietarëve në kësaj ajete, që i kanë shpjeguar ata, kanë thonë dietarët, ai person pastaj nuk i intereson as një send i keq, që Allahu nuk e don, nuk ndëgjon gibet, nuk ndëgjon nënime, nuk ndëgjon muzikë, nuk ndëgjon gjëra ndalume, që Allahu nuk i don. Çdo sen që Allahu nuk e don, ai nuk e ndëgjon. Edhe Allahu nuk ja mundson me i ndëgju. Pastaj edhe Allahu subhanahu wa taala nuk ta mundson me shikuar veçat që është hajër, që është dobishme, që është halal, e jo ajo që është ndalume. Edhe ata që shikojnë gjërat ndalume, le ta pyesin veten apo i don Allah subhanahu wa taala. Pse po Allah po ja mundson atë me shikuar gjërat ndalume? Pse po shikojnë gjërat ndalume? Ta pyesin me veten. Dhe nuk ja mundson Allah vetëm me bëu mirë, me prek gjërat të dobishme halal dhe me hes në vende të hajrit, si për shembull xhami, në punë halal e kështu me radhë. Kjo ndodh me atë person. Edhe në fund hadithit kutsi thot: e haj kur të mvesën mu, kur të lutem mu Allah, kur të lutet ai person Allahut, Allahu i përgjigjet atij. Dhe kur ai kërkon strehim tek unë, unë jap strehim, unë e strehoj atë person. Hadithi është i saktë, hadithi është në Bukhari. Pastaj çka ndodh edhe diçka kur Allahu e don atë person, çka ndodh edhe një gjë? Kush e din këto? Çka ndodh një gjë shumë e rëndësishme, një ngjarje shumë madhështore që ndodh. Allahu subhanahu wa taala e thirr Xhibrilin alayhis salam. Allahu akbar. Edhe i thot: o Xhibril, unë inni uhibbu fulanan fa ahibhu. Thot unë e du fulanin dhe ti duja ato. Edhe e don Xhibrili alayhis salam. Pastaj Xhibrili alayhis salam i thirr krejt me laçet e të qiellit, i thirr. Edhe thot: Allahu e don fulanin dhe ju dune.
edhe ata e dojnë. E pastaj çka ndodh? Thumma yuda'u lahu al-qabulu fil ard. Pastaj në tokë i vendoset pranimi. Është i pranueshëm tek njerëzit. Është i pranueshëm tek njerëzit, ndërsa kur Allahu nuk e don e urren një person, Allahu e thirr Xhibril njëjtë ngjarje. Edhe i thotë unë e urrej fulanin, e ti urreja. Xhibrili i thirr banorët e qiellit, i thotë Allahu e urren fulanin, edhe ju urrejnë, edhe ata urrejnë. Pastaj çka ndodh? Njerëzit e urrejnë atë person. Njerëzit e urrejnë atë person. Allahu na ruaj. Pejgamberi alayhi salatu wasallam vllazni këtë hadith e ka cek në raport me fjalën si koment ndaj fjalës të cilën ceki hoxha i nderuam innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Ata të cilët kanë besu dhe kanë bo vepra të mira, Allahu krijon dashuri. Dashuri. Dashuria është tjertë e dojnë atë person. E lusin Allah të nabaj për atyre të cilët Allahu i don ata dhe pastaj i vendoset pranimi në tokë.